Rastet e shumta të keshtrajtimeve të burgosurve janë evidentuar në qendrat korrektuese të Kosovës. Mes tjerash niveli i raportimit dhe hetimet për këto raste të keqtrajtimeve të dënuarve nga ana e stafit nuk është i kënaqshëm. Këto gjetje i ka evidentuar Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës në raportin vjetor pas monitorimit të institucioneve korrektuese. Trajtimi persona me çrregullimin mendore mbetet ende sfidë kryesore në trajtimin e burgosit në Kosovë. Brenda institucioneve korrektuese nuk ka institucion të veçantë në vendosjen e trajtimin e kryesve me çrregullimin mendore. Na e minpresim iniciativen, kemi qenë edhe vitin e kaluar në një tres të përbashkët, ku ministra ka deklaruar që personalisht do të angazhohet për të gjetur një institucion që personat me çrregullime mendore të kenë tretmanin adekuat. Por edhe vetë shërbimet korrektuese ballafaqohen me probleme. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës evidentoi mungesë të stafit korrektues dhe mungesë të kushteve të punës. Ne kemi një menaxhment të ndrushëm dhe me mandat të plotë, sigurisht që edhe në planifikimet strategjike për trajtimin e burgosurve do të kenë një ndikim apo sfida në realizimin atyre objektivave. Një sfidë tjetër në aspektin e përgjithshëm të shërbimit korrektues është mungesa e stafit korrektues, po ashtu edhe stafit profesional, siç janë punëtorët sociali dhe stafi tjetër profesional. Disa prej qendrave përballen me mungesë theksuar të numrit stafit korrektues, që është qendra korrektuese në Dubrovë, burgu i sigurisë lartë, qendra paraburgimit në Prishtinë, qendra paraburgimit në Gjilan. Ndonëse në Tryezu planifikua të marë pjesë edhe Ministria e Drejtësis, këtë fundit e zëvëndësoj zëvëndës Ministri i kësaj Ministrie, Blerim Salahu. Si pas Salahut, do të ndërmerën hapa konkret në të mirë të avancimit të shërbimeve në shërbimet korrektuese. Të vedeshëm dhe të ndërmorim hopa konkreto në avancimin edhe të kushteve të punës për personelin e institucioneve korrektuese, sepse nuk mund presim rezultatet e mira në trajtimin e personave të dënuar, efikasitet në punë dhe siguri të qëndrueshme në institucionet korrektuese, nëse stafi përkatës nuk është dënjitetshëm i trajtuar si në aspektin e trajtimeve personale, ashtu edhe në sferën ekonomike. Gjatë vitit 2021, QKRMT realizoi 16 vizita monitoruese. Si pas raportit të kësaj organizate, të gjitha institucionet korrektuese në Kosovë funksionojnë me ushtrues dhe tyre.